Sigur që në rast të tjera, doktorët të tjerë ju kanë liruar nga pagesa për shkak kontributit tuaj, por ajo jo çfarë mënyra se si ju kishte liruar nga pagesa ishte shumë simbolike. Kemi këtu një dokument të lëshuar nga doktori që thotë pagesën e shërbimit të sotëm e keni bërë më 1999, që ato që të ki nevoj, je mirë së ardhur tek ne. Dhe doktorin e kemi burim jashtëore, apo jo? Po. Ishtim nga podije, po. Po, burim breca, po. Po, burim jashtëore breca. Po, kështu ishte. Po. Dhe është shumë simbolik, me gjitha të nga njerë nuk është ishë shumë e thane paraja ose shuma. Ashtë. Por forma se si e ka liruar nga pagesa, si e pritet këta? Po, unë... Në fakt, bashkëshurtja juaj është kontroluar. Këtë rast ka qenë bashkëshurtja ime, ajo ma heret... Pos problemet që i kom posun me shëndet, jem balafaqua me bashkëshort, dhe ne i ka kryer dy operacione në qendrën klinike universitare në Prishtinë këtu. Edhe në vazhdimësi ajo bën analiza, dhe është në terapi kështu, e ka një terapi gjatë gjithë jetës që do të pasë me marë. Edhe ka shku do të në këtë ordinancë për kontrola, për disa analiza. Të regojnë mëromje, thotë du me shku, lëmi kërkoj mjetet, se thotë du me shku për disa kontrola, analiza, edhe më thotë, sa jo kishë marrë vesh, ishin mjekët mirë, kam edhe unë pak disa telashe, i kisha dit e fundit, po më thotë, hajde edhe ti dhe kontrolove edhe ti. Thash shko, se unë isha në zyre, thash kur bëshë mi përfundu, vi edhe unë, të marrë edhe i bëjnë ato kontrolat, mirë, po kërë morë në telefon, emocionu me tha, unë e hikëm kryu tha kontrolat dhe mjeku tha ma ka dhoni letën me ta përcjel të ty, kështu që tha na ka liru prej pagesës, sa sahar që të keni nevoj, të ne jeni do të keni derën hapur, edhe ishte emocionu jashtë mase, sepse nuk i kishë rau ma heret, do të ti ndodhë një gjëhet tjilë. Ka orë në shtëpi, e këm po, me dëvërtet, kërë e këm po, e këm ledzu, në ka emocionuar gjithë familjen, për arsye se bashkëshortja ime e ka dhe vllau në heroj, i cili ka rënë në luftën shlijentare. Edhe shumë simbolike, Zotë Qeriqe. Unë jam sigur që do një herë tjera e në liruan nga pagesa nga dikush njërëtor që ka qenë. E përshëndesim doktorin që ka bërë një gjëstë të tilë, sepse me gjitha të është ndera, po jo? Në është shumë ndera, në ka vlerësu kjo është ma rëndësishme për neve, sepse unë edhe ma heret, sidomos e gjitha kontrolat gati i kom kry në qendrën klinike, nuk kom posë mundësi edhe kështu që jam orientu ka qendra klinike universitare, po ka posë raste kër më kanë liru mjek, ka raste që më ndihmojnë bashkë luftetare, për arsye se unë jetaj vetëm me një pension të luftës, ka raste që i takojmë rastisht nuk i njuhum, në pagujnë do të kafet ku gjindem në të ambjent, ka rasti veçant është kur më ka ndihmu një person me aftësit ku fizu, me në karoc, ajo është maj veçant të më ka emocionu. Sa njërzish me kjo po? Nuk e haroj një kodë gjatë, do të është ka qenë të i për emocionu, se një person me aftësit ku fizu, me të fru ty, ndim, edhe jëmë përshëndejt me ta, po nuk më ka të regu asë një herë, se kush është mirë, po ka thonë që fal juve, unë se të po vilje shumë në Kosovë, a i po jetën të në përëndim, kështu që... Shumë mirë. Du me vetë pe i vëndetit e dëshires, du me të ndihmu. E ka shumë rastet të tjera mirë, po kjo ka qenë ma emocionusja, që s'moj me harru edhe kam të taru i kujtim të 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 vetë letër, sepse ka qenë... Nesër me ju rasist keni nevoj për shërbime shëndetësora, do të shkoni të kjo, doktor? Pse? Se vetë pse ju ka kërkuar që të vini, pse... Kjo tash është, kjo e ka kry, do të të për neve si familje, edhe kështu që... Po pse ju do të qërishme? Me edhe pse kisha në plan për të kontrolu, në momentin që më tregoj gruja se në kanë liru, tash ndi është keq, apo jo? Në të shkom prap. Keq, po, unë e thash edhe ma heret që se kom pasë probleme në vazhdimësi për i pas lukte, po jo mundu maksimalisht të shkojnë në për institucionet e shtetit, për asy se nuk kom pasë mundësi që të shkojnë në për ordinanca private, po këtë letër do të arruaj gjatë kujtim.